Ethno Jazz dhe muzika Funk and Soul do të jenë kryefjala e netëve të 21 dhe 22 korikut në Tiranë përgjatë Hemingway Jazz Fest. E organizuar pikërisht në datën e lindjes së shkrimtarit të dashur amerikan Ernest Hemingway, ky festival tashmë në vitin e 7 të tij sjell festën jo vetëm përmes muzikës, por edhe librave. 30 artistë të njohur ndërkombëtar të muzikës jazz do të sjellin muzikën më të mirë të këtij zhanri dhe përmes muzikës do të prekin disa nga temat më të nxehta me të cilat njerëzimi ndeshet çdo ditë, si racizmi, emigrimi dhe paqja. Por si ka lindur ideja për këtë festival të muzikës jazz dhe si është zhvilluar ndër vite ky festival? Ideja ka lindur prej 7 vitesh, dhe e kemi filluar shumë thjesht. Vidi parë ka qenë një ta quajmë një fest shumë e thjesht mes gjithë këtyre njerëzve miqve tan, me një grup shumë modest vendas, dhe një vit më vonë mori shumë më tepër ta quajmë vërull, sepse Eda Zari, një ndër artistet më në zë të muzikës jazz në Shqipëri, u bë pjesë me shumë dashamirësi e këtij eventi, ku i bëri thirrje të gjithë artistëve shqiptar që ishin edhe ata pjesë e Jazz Fest numër 2. Dhe nga i moment ne nga vitin vit kemi parë një interesim të jashtëzakonshëm të njerëzve, gjë që na ka bërë shumë të mendojmë dhe të sjellim nga vitin vit zhanër të ndryshëm të muzikës jazz. Idesë për krijimin e këtij festivali dhe promovimit të muzikës jazz në Shqipëri ju bashkuan të gjithë anëtarët e Hemingway Fan Club, dhe që prej vitit 2013 në vazhdim, organizatorët e festivalit janë munduar të prekin dhe të sillin para publikut të gjithë zhanret e muzikës jazz në botë, që nga etno jazzi dhe funk and soul, që do të vinë këtë vit pranë publikut shqiptar, por edhe lloje të tjera të kësaj muzike, si classic jazz apo swing. Ne jemi të bindur, e para jemi shumë të apasionuar mbas kësaj muzike, jo sot, jo para 7 vitesh. Është një kohë gjatë që ne ndjekim këtë muzikë, jazz, blues, dhe besojmë që është një komunitet jo i vogël tashmë në Shqipëri, dhe që e ndjek këtë muzikë, i pëlqen kjo muzikë, dhe mundohemi me gjithë shpirt të sjellim një cilësi të kësaj muzike në Shqipëri. Besojmë që ka shumë njerëz që e pëlqen. Dhe pse jo, mos të jetë edhe në Shqipëri një jazz fest i vërtet, dhe realisht ky i këtij viti është i përmasave, besojmë, europiane, që nga cilësia e grupeve që vinë, nga cilësia muzikës dhe i gjithë organizimit në tërsi. Unë kam 7 vjet që bashkohem me eventit që organizohet Hemingway Fan Club Albania dhe shoh shumë interesin që vit për vit është gjithmonë më e madhe, kështu që shoh që ka shumë interes për muzikën jazz, për swing. Në këto vite, ky eveniment është kthyer mbase në festën më të madhe të muzikës jazz në Shqipëri. Ndaj për këtë arsye, Senati Hemingway Tirana ka propozuar një tematikë shumë ngjyrshe muzikore të shtrirë përgjatë dy netëve. Ndër emrat pjesëmarrës në festival, ja vlen të përmendet prania e grupit të famshëm Barcelona Gypsy Balkan Orchestra, të cilët këndojnë në shqip Lule Lule dhe që në 21 korik do të interpretojnë në Tiranë. Natën e parë që është i gjithi ta quajmë ethno jazz, balkan jazz, gypsy, është kemi të ftuar një grup që vjen ta quajmë nga Spanja, por që janë pjesëtar të ndryshëm, të komësive të ndryshme, që janë spanjoll, italian, francez, grek, serb, kanë në këtë grup që quhet Barcelona Gypsy Balkan Orchestra, që besojmë është një muzikë shumë afër edhe publiku ton, por gjithmonë që ka këto motive jazz në mes. Një tjetër grup shumë i mirë në gjykimin ton është një grup që na vjen nga Italia, është një band e gjitha frymore, që edhe këta bëjnë ta quajmë ethno jazz, por që prekin edhe balkan jazz, edhe tarantela, edhe picika, por të gjitha të punume gjithmonë, si po thoja, në stilin jazz.
s'ka problem këtë e kemi shoqen ton. Dhe, po i pëlqen sigurisht kjo është pjesë e pandare e gjithë veprimtarive tona këtu. Dhe natën e dytë kemi të ftuar një grup shumë të mirë edhe ai. Ne besojmë shumë në publikun ton. Jemi non-stop së bashku me një pjesë shumë të madhe të këtij publiku dhe dim shumë mirë se kush për momentin është një grup muzikor ose një rrymë muzikore që ka më tepër ta quajmë akses në shijet e momentit. Dhe ne besojmë që çdo vit mundohemi të sjellim këto grupe ose këtë lloj muzike, gjithmonë jazz ose blues, që publikut i përshtatet më së miri. Vjet kishim Nicola Conte, një ndër emrat më të fuqishëm të kësaj muzike, besoj në rang botëror, që solli një projekt të tin me një Latin Afro Jazz, më fal, me një grup të tin. Këtë vit po sjellim një rrymë ndryshe, që është Ethno Jazz, dhe besojmë që janë dy grupe që mund të reprezentojnë, besojmë ne, këtë muzikë më së miri. Ndërsa natën e dytë të ftuar janë një grup italian shumë i njohur i muzikës jazz në të gjithë botën. Është Rumba de Bodas, janë djem të rinj, vinë nga Italia, por që shëtisin në të gjithë botën. Janë në koncerte kudo, në këto momente që flasim janë në Edinburgh Jazz Blues Festival, një ndër jazz festet më të fuqishme besojmë në Europë. Dhe jemi shumë të lumtur që edhe ata janë pjesë e këtij koncerti, festivali të jazzit. Rritja e interesit për këtë festival është një ndër arsyet pse festivali këtë vit është vendosur në një hapësirë më të madhe, siç është ajo afër korpusit universitar në sheshin Nën Tereza. Për sa i përket organizimit të këtij Jazz Fest numër 7, ndryshimi për këtë vit është që nuk e bëjmë më përpara Hemingway Bar, tek rruga Konturani, por këtë vit do zhvendosemi te korpusi universitar Politekniku i Tiranës, që është në sheshin Nën Tereza, dhe do zhvillohet brenda territorit të korpusit universitar, ku ka një shesh goxha simpatik, dhe ne shpresojmë që edhe për publikun të jetë i kënaqshëm si pozicion. Mirpresim publikun ardhashës, jo vetëm Tiranës, po nga gjithë Shqipëria, kush ka dëshirë ti bashkohet këtij koncerti, këtij festivali. Ne shpresojmë që hapësira është i çik më e madhe ta quajmë nga rrugica Konturani, ku ne kemi zhvilluar her pas here koncertet, dhe është edhe për ne një risi ta shikojmë në një pozicion ndryshe këtë. Kemi provuar para ca vitesh në Vilën e Zogut, ka qenë tematika që Latin Jazz, dhe mundohemi her mas here të prekim vende dhe ndoshta besojmë që edhe për publikun është ta quajm diçka ndryshe, në një vend ndryshe. Krahas Jazz Fest, Hemingway Fan Club organizon tashmë për çdo vit edhe Andra në Tren, një tjetër ngjarje që ka në qendër muzikën jazz dhe që mbahet gjatë ditës ndërkombëtare të jazzit. Një event tjetër shumë i rëndësishëm për ne. Tashmë bëhemi gati për vitin e 5 të Swing Marathon. Është një maraton e vërtet muzike, e muzikës jazz, edhe pikërisht e muzikës swing, që ne e organizojmë çdo vit në nder të ditës ndërkombëtare të jazzit. Është një udhtim prej 12 orësh i muzikës. Nisemi nga Tirana me tren për në Shkodër, ku bëhet pjesë një publik goxha i madh në numër. Është një fest që vazhdon për gjatë rrugicave në Shkodër, ka një tjetër koncert në piacë te Kafja Male, ka një tjetër koncert te Teatri Migjeni, dhe është për ne një ndër ditët më të bugra të vitit, dhe për gjithë publikun tonë, besoj. Kështu që
besojmë që gjatë gjithë vitit ne mundohemi të promovojmë këtë muzikë dhe e bëjmë me dëshirën më të madhe nga momenti që realizojmë që ka njerëz që e mendojnë si ne. Numri nga vitin në vit i këtij publiku rritet dhe jemi absolutisht shumë të kënaqur e të lumtur. Çfarë vlen të theksohet është se shumë i rëndësishëm në të gjithë këto aktivitete është kodi i veshjes. Ne gjithmonë përshtatim muzikën me kodi veshje, ose më mirë është e kundërta, përshtatim kodi veshjet me muzikën që luajm gjatë festivalet ose gjatë festa që organizojmë. Të Zui Marathon, këtë vit kishim muzikë swing viteve 45 vjetë, kështu që normalisht edhe kodi veshjet ishte i atyre viteve, se njerëzit, publikut, nuk janë vetëm udhëtare dhe maratonës, ose publikut që e rinë ullur dhe shiojnë koncerti, po janë më vërtetë ata që bëjnë pjesë e gjithë festa edhe janë ata që janë pjesa i parë e eventit. Kështu që në treni kishim gjithë njerëzit me veshje viteve 45 vjetë që kanë gjetur edhe në dolap të mamit të gjysha. Par vjetë kishim viteve 23 vjetë, kështu që akoma ma të bukur, akoma ma cilësore si stili. Pse nuk është vetëm një tren që levizë nga Tirana në Shkodrë, por është me vërtetë një tren që udhëton në ko. Kështu që edhe me muzikën është një ditë e veçantë që njerëzit mund të përjetojnë komplet ndryshe, edhe pse jo mund të kalojnë nga 2019 vjeta në viteve 45 vjetë. Kështu që edhe për jazz festi është i njëta gjë. Kemi bërë Latin jazz, kështu që kemi vendosur një dress code latino kuban. Kemi bërë vjetë, kemi bërë afro jazz, edhe njerëzit kanë ardhur te eventit të veshura me ngjyrat afro kubane. Sigurisht është Hemingway në mes dhe ne çdo gjë mundohemi ta kemi një tematikë të caktuar nga librat, nga personazhet e tij. Dhe gjë që na ka sjellë ndërmend që edhe njerëzit vet përveç muzikës jazz të kishin edhe ata diçka të sillnin për këtë festë të muzikës dhe të librit në të njëjtën kohë, të ardhasve në përgjithësi, të librit dhe të muzikës. Dhe këtë e kam bërë me shumë dashuri, duke u përgjigjur gjithmonë asaj kërkesës tonë që të gjitha këto festa që ne kemi realizuar të vinin në të veshur me një kod të veçantë sipas tematikës të rastit. Kështu Hemingway Jazz Fest 7 vjen këtë herë si çdo vit me tematika të ndryshme, të përshtatura këto me kodin e veshjes, i cili mbetet shumë i rëndësishëm. Këtë vit kemi etno jazz dhe njerëzit kanë një dress code ndryshe, pak më ndryshe nga vitet e kaluara. Për shembull, është veshja me të bardha, por me detaje, derisa thret pak a shumë edhe një gypsy style të veshurit ta quajmë natën e parë. Natën e parë me muzikë etno jazz do jetë një dress code, një veshje me të bardha me një element me ngjyra që mund të kujtohet edhe një element gypsy, si është edhe muzika. Natën e dytë kemi sigurisht funk and soul, që është një muzikë shumë më tepër urbane, kështu që edhe veshja do jetë me ngjyra ndoshta më ndryshe nga nata e parë dhe si gjithmonë jemi të bindur që të gjithë publiku do i qëndroj shumë besnik asaj kërkese dashamirëse nga ana jonë. Dersa natën e dytë me muzikën funk soul kemi zgjedhur një dress code plot me ngjyra edhe për të bërë edhe një ndryshim nga nata e parë, por si kam thënë edhe përpara, ne përshtatim gjithmonë kodi veshjet bashkë me muzikat që dëgjojmë dhe që shijojmë gjatë eventit.
Jazzi është një zhanër muzikor që e ka origjinën në komunitetet afrikano-amerikane të New Orleans, në Shtetet e Bashkuara, në fund të shekullit të 19 dhe fillimit të shekullit të 20. Që nga epoka e jazzit të viteve 1920, jazzi është bërë i njohur si një formë kryesore e shprehjes muzikore dhe sinonim i lirisë. Ne kemi në eventet tona ka fëmijë, ka mosh e rritur, mosh e thyer. Kemi të gjitha moshat dhe kjo është diçka super e bukur për ne, sepse është një lloj muzike që bën bashkë të gjithë grup moshat e njerëzve dhe i shikon të gjithë në paqe. Për ne kjo është një ndër kënaqësitë më të bukura të eventeve tona. Kjo muzikë shquhet për një teknikë të veçantë, improvizime dhe fantazi, dhe ka një rol shumë të madh në edukimin dhe formimin e individit. Melodia, ritmi, harmonia dhe loja modale e bëjnë muzikën jazz një lloj të veçantë arti, i cili duket se vitet e fundit ka gjetur përhapjen e tij përmes aktiviteteve konkrete edhe në Shqipëri.